Pas 30 vitesh që gjithë kryqëzimi i Selitës ka qenë një pikë shitje rrobave të përdorura, një imazh jo europian për një qytet që është kryeqytet europian i rinisë. Kemi marrë një vendim dhe gjithë tregu do të transferohet nga rrotullimi i Selitës te fabrika Millit për të ardhur më brenda në Selit në një hapësirë e cila është riabilituar totalisht me ndriçim, me asfalt, me sinjalistik, ku nga 95 100 tregtar do kenë mundësi që të kenë një ambient të shesin mbi banak, pra ne do ikim nga Balta, nga Dheu, nga Pluri, nga Shiu, nga Bora, do shkojmë mbi një banak, një treg i cilin përpara funksiononte vetëm në ditët me diell. Sot do funksionojë 365 ditë të vitit dhe unë besoj që dhe për komunitetin rom dhe egjiptian që merret kryesisht me këtë lloj tregtie, kemi dhënë një zgjidhje dinjitoze. Askush nuk përzihet nga askund. Ashtu si tek liçeni, vërtet u larguan, po morën banesa sociale, po qyteti fitoi parkun e liçenit. Ashtu si në Shkozë u larguan nga trotuari, po qyteti fitoi trotuar dhe tregu në Shkozë po funksionon për bukuri, të njëjtën gjë do të bëjmë edhe këtu në Selit. Më në tokë nuk do shitet as ushqim, as rroba. Ne nuk mund të fusim në trup apo nuk mund të veshim mbi lëkurë gjëra që shiten në buz kanaleve të zezave, buz pusetave, buz Baltës, e Lucës, e Dheut, e Plurit. Kështu që për gjitha këto arsye do të kërkoj fillimisht që ne të bëjmë këtë transferim para Prishtinëve, pra para fundit të vitit, në momentin që secili ka kapanonin e vet, secili ka hapësirën e vet, magazinimin e vet dhe mundësinë të punojë me dinjitet, po jo në tokë, në tezg, ashtu siç kemi bërë njësoj edhe me tregjet ushqimore. Unë e kuptoj histerinë e tyre portaleve të xhobave që pse u iku kë nga rruga apo jo, për sa kohë që bashkia ka 11 tregje, falas, dikush mund të shesi sa të doj, kur të doj, si të doj, por jo në tokë, jo në tokë. Për sa kohë që kjo mundësi ekziston dhe për sa kohë që ne jemi bërë mbi 1 milion veta, do duhet që të bashkëtojmë. Po si bashkëtojmë? Duke ngrënë, duke pirë, duke u veshur, duke mësuar, duke ecur, duke luajtur në të njëjtin vend? Jo. Në vende ku respektohet hapësira secilit. Trotuarët janë përtecur, tregu është për të shitur, shkolla është për të mësuar, sheshi është për të luajtur. Në momentin që ne respektojmë këto rregulla, sigurisht që mund të bashkëtojmë jo 1 milion, por edhe 2 milion veta. Po është rregulli i bashkëtesës që duhet zbatuar. Kemi hedhur një short, pra të 100 tregtarët me short kanë zgjedhur vet numrin e tezgës që ju takon, që askush mos ket asnjë ankesë, ashtu siç hedhim me short edhe banesat sociale, ashtu siç hedhim me short edhe banesat e rindërtimit pas tërmetit, pra si të bjerë rastësia e numrit të tezgës, pa bërë asnjë dallim, dhe unë besoj që japim një përgjigje ku edhe qyteti modernizohet dhe gjithë ajo hapësirë rihabilitohet dhe bëhet një bashkë me lule, po sigurisht edhe komuniteti rom respektohet. Kanë zgjedhur të jetojnë. Është më e ndershme kjo se sa bllokimi një rruge, pra është më e ndershme dhe kjo lloj tregtie. Edhe ata jetojnë me dinjitet, po unë besoj që edhe për gjithë komunitetin e kombinatit, lirimi një hapësire që shkakton të trafik pa fund, ku të gjithë rrobat derdheshin rrugë dhe njerëzit visheshin e zhvisheshin rrugë, zgjidhet përfundimisht. Edhe kemi sot një qytet më dinjitos, po dhe një trajtim më dinjitos të komunitetit rom dhe egjiptian, që është fokusuar te kjo lloj sipërmarrje. Tani, këtë gjë e kemi bërë në Shkozë, e kemi bërë edhe në Selit, do thotë në të dy ekstremet e qytetit, do thotë që do duhet mirëkuptim nga të gjithë, kur policia bashkiake ndërhyn për të thënë ne nuk shesim në rrugë. As ushqime, në kohë pandemie, apo në kohë dimri, në kohë griprash, ne nuk shesim në rrugë as rroba. Çdo gjë ka një treg, e për sa kohë që sot kemi dy tregje të mëdha të rrobave të përdora dhe mbi 11 tregje të reja ushqimore përveç dyqaneve të lagjeve, do thotë që s'ka asnjë justifikim për të shtrirë në rrugë. Nëse këto portale të xhobave më gjejnë mua një qytet që ka lulzuar sepse njerëzit shtrihen të gjithë në rrugë, ma thoni ai ta bëjmë. Se ndoshta duke ushtrirë në rrugë rritet vlera e pronës, rritet turizmi, por nuk më rezulton kështu. Më rezulton që qytetet që kanë lulëzuar janë qytetet që kanë rregulla dhe ku çdo hapësirë respektohet. Kështu që do doja të ftoja edhe gjithë komunitetin që ta respektojë këtë rregull dhe nga momenti që ne transferohemi këtu ai treg mbyllet përfundimisht, si dhe policinë bashkiake që ndoshta ka punën më të vështirë, është shumë kollaj të fotografosh dikë non-stop, por ama kur kupton që prej rregullit, prej disiplinës, prej pastërtisë që po bëjnë këto zonja këtu, ty të rritet vlera e pronës, ty të rritet statusi që ke në komunitet, si jeton në një vend pastër, një vend bukur, një vend estetik, atëherë do të kesh mirë kuptim dhe për policin që i duhet të bëj pjesën më të vështirë dhe më të lodhshme të kësaj pune. Kështu që ju falenderoj të gjithëve, edhe ndërmarrjen që ka bërë gjithë këto punimet, ta mbyllim këtë histori dhe pas 31 vitesh themi u shirua dhe Selita nga i ngërçë dhe nga i bllokim komplet jo normal për një qytet europian. Shumë faleminderit.